tërmet apo shpërthime nëntokësore. Banorët e Zharzës janë të bindur tashmë që prej 2 vjetësh toka ju lëviz nën këmbë nga shpërthimet për nxjerrjen e naftës. U rikthyem sërish në këtë zonë pas 2 muajsh për të parë nëse situata kishte ndryshuar. Banorët e fshatit thonë se jo vetëm që shpërthimet nuk ndalen, por ato janë intensifikuar, përpasoi shtëpitë reja e të vjetra po rënohen. Kjo është një nga banesat e fshatit Zharrës e familjes Aslani. Dy net më parë, familjarët pretendojnë se ka pas lëkundje të fuqishme dhe shenjat duken në tavan dhe në mur. Askush nuk mund të gënjehet më me tezat e tërmeteve lokal. Banorët janë të bindur se kompania Bankers është ajo që ngjall panik në orët e natës me tronditjet e shtëpive të tyre. Parëmbrëm, në ora 11:25, nuk dinin kur të merrin parat tash. Do merrin plakana, do merrin kalamajta, do dilin veta, nuk dinin kur të merrin parat. Do merret masa, do merreta. Apo të na fundosin vet. Nuk jemi në Afganistan këtu. Këto thon tërmetet më, po këto un jam mëse 100% i sigurt që nuk janë tërmete. Një nat tre herë desh me ia thyrë dhe xhamet e bufes. E them me 100% që nuk është tërmet. Jam hedhë për pjetë, kam shkur të ima tanë. Ski që ku vinje si, më ka i kur mendje. Pra ndaj nuk ka pushtet. Nuk ka pa nuk ka fare. Habitemi me kështet të si, si nuk vetë dorë. Jo për nëjnë diçka tjetër, e kupton, jo për nëjnë politikë. Për të më të vetë dorë, mërë burit, përse këtu e gjuna. Do hitë prezë që kështë plakat të tëra e shkërë mërë. Kryetari i komunës në dijeni të plotë të situatës, përkundër banorëve që jetojnë me frikë, i konsideron rutina ankesat e tyre, duke pranuar njëkohësisht se ato që i konsideron lëkundje sismike janë të përhershme. Shqetësimi është permanent. Tashmë është kthyer në një rutinë dhe në një gjë të përhershme. Ne kemi gjithmonë dhe konstant këtë shqetësim lidhur me lëkundjet sismike. Ndërkohë që strukturat shtetërore janë inekzistente për të ndaluar fenomenin e për t'u dhënë siguri banorëve. Ato bëhen funksionale sapo banorët e Zharzës reagojnë për shkatrimin e shtëpive dhe panikun gjatë natës. Gjatë protestave të banorëve të fshatit, njëri prej tyre është dënuar me 6 muaj burg, vetëm se kërkoi ndaljen e shpërtimeve në zonën aftëmbajtëse të Patos Marinzës. Ka mjaftuar kjo për të friksuar banorët e tjerë të zonës e për të mos reaguar edhe pse po i zën shtëpitë brenda. Kam qenë 5 orë në burg. Pse fola? Unë thash për shtetin. Ky shteti mua s'më përgjigjen pse? Se nuk po më ndihmon asgjë tjetër. Edhe po të dalë protest, policia vjen para se të dalim ne te rruga, se vjen para ai, të merr të krethat e brenda siç bëri Burazeri. Këtë janë Aslani ka bërë 6 muaj burg në Rrogozhin për këto protestat. Protestat shuan ende panisur nga policia lokale, ndërsa për panikun e fëmijëve gjatë natës nuk penalizohet askush. Më shtremur fëmija, më ka qarë mami u tremba. Piku fëmija, po qanë të fëmija. Nga tronditjet, ishte tronditje e madhe. Me shpresën e humbur tek institucionet që nuk denjojnë të pranojnë shkaqet e vërteta të gjendjes në fshatin Zharrës, banorët e zonës nuk kërkojnë para për dëmet të shkaktuara, pasi paniku e një fëmije nuk mund të paguhet, por ata luten vetëm për ndalimin e lëkundjeve të provokuara të tokës.